Në kushtet kur dinamika e zhvillimeve rritet dhe pamundësia për arsye personale kushtëzon prezencën dhe kontributin e nevojshëm, ndjehem i obliguar të paraqes dorëheqjen time nga pozicioni dhe funksioni aktual. Dorëheqja administratorit të Çes Shpërndarje Arben Seferit 9 muaj më parë duket se nuk ishte vetëm për arsye familjare. Kjo, pasi kontrolli i lartë i shtetit ka paditur penalisht në prokurorisë Seferin, si dhe dy ish drejtues të tjerë të kësaj kompanie për akuzat e shpërdorimit të detyrës. Në raportin e publikuar për mediat, kontrolli i lartë i shtetit thekson se Seferi dhe dy ish drejtuesit e departamentit të shitjeve dhe ai shërbimeve mbështetëse, me veprimet dhe mosveprimet e tyre kanë shkaktuar një dëm ekonomik buxhetit të Çes Shpërndarje dhe përrjedhoi edhe buxhetit të shtetit që arrin në vlerën 32 milionë euro. Por ajo që është edhe më shqetësuese nga KLSH është fakti se në të ardhurat e Çes Shpërndarje për gjatë kohës që drejtohej nga Seferi mungojnë edhe 5 milionë euro. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, dëmi i lartë përmendur ekonomik ka ardhur si pasojë e blerjes së pajisjeve dhe materialeve elektrike emergjente për nevojat e shoqërisë në vitin 2014, duke paguar 50 deri në 70% më shumë se vlera e kontratës me prokurim të drejtëpërdrejtë. Tjetër shkelje sipas KLSH-s është mosbatimi i kuadrit rregullor për blerjet e energjisë elektrike, duke blerë atë me çmime më të larta se ato të tregut, si dhe uljen artificiale të humbjeve teknike nëpërmjet mbifaturimit të konsumatorëve. Kontrolli i lartë i shtetit ngre akuza të rënda mbi Seferin duke theksuar se ish administratori Çez ka mbifaturuar konsumatorët për të sjellë një ulje artificiale të humbjeve në rrjet. Në fund, kontrolli i lartë i shtetit akuzon drejt për së drejti ish drejtorin e Çez Shpërndarje Arben Seferin për mungesë në kryerjen e auditimeve.